Përshëndetje, jemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Do të fillojmë me lajmet më të fundit, pas lajmeve flesh që sapo ndoqët me zhvillimet më të rëndësishme në Balkanin Perëndimor. Pikë së pari në Kosovë, lista serbe, partia më e madhe që përfaqëson serbët në Kosovë, ka thënë sot, ka deklaruar se ata nuk e kanë ndërmend që të tërhiqen dhe të lirojnë ndërtesën në mahallën e Bosnjakëve, është pjesë e komunës së Mitrovicës së Veriut. Ata kanë reaguar sot duke thënë se duke pasur parasysh synimin e Prishtinës që me çdo kush të vazhdoj si pas tyre për shkallëzimin e situatës në teren dhe të pushtoj, si thonë ata, objektin në Mitrovicë, ata njoftojnë publikisht se refuzojnë ultimatumin e asaj që e quajnë regjimi në Prishtinë për lëshimin e zyrave dhe kërkojnë që kjo çështje të zgjidhet në dialogun midis Beogradit dhe Prishtinës që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian dhe në kuadër të themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ndërkohë do të shkojmë në Maqedoninë e Veriut, aty ku sot është njoftuar zyrtarisht se policia ka identifikuar personin i cili valviti flamurin autoktonjës në gjatë takimit në fakt atje të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti me përfaqësuesit e opozitës, së partive opozitare shqiptare. Sipas policisë në Maqedoninë e Veriut, personi që valviti këtë flamur është një 21 vjeçar me nën shtetësi gjermane dhe ndaj tij kanë filluar në fakt procedurat për vepër penale si pas neni 319 të kodit penal. Emri plotit ti nuk është dhënë, shtu që do të presim dhe do të shojmë, por është e qarë që kjo është një nga pasojat e vizitës së kryeministrit Kurti në Maqedoninë e Veriut, të pak të në mënyrën se si u bë ajo. Dhe do të shkojmë në Serbi, aty ku parlamenti i vendit ka filluar prej dje një seans dhe ka vazhduar po sot në të njëjtën mënyrë. Ka pasur kaos në parlamentin e Serbisë, vuvuzela, ka pasur thirrje kundër qeverisë. E ndjekim vetëm për pak sekonda, ndërkohë që e komentojmë. Gruaj doktor Daniela Davidović, Davidova Stijana. Shikoni deputetët e opozitës së Serbisë, të cilët ju fryjnë vuvuzelave. Dhe kur antarët e qeverisë së Serbisë kanë hyrë në sallë, ata kanë vërtitur hajna. Zyrtari që shihni në ekran është kryetari i parlamentit të Serbisë, Vladimir Orlić, i cili ka reaguar duke thënë se kujt po i bërtisni, kur jo vetëm Serbia, por e gjithë bota e di se nuk ka hajna më të mëdhenjë se ju dhe hajdu të dënuar, ju po i fryni ato vuvuzela, po goditni pronën e të gjithë qytetarve të Serbisë. Jeni gënjeshtar të dëshmuar, brutal dhe të turpshëm. Me siguri, ka thënë ai, Albin Kurti është i kënaqur sepse nuk ka pasur ndjekës më të mirë se ju. Gruaj doktor Daniela Davidović, Davidova Stijana. Dhe ndërkohë që Orlić lexonte emrat e deputetëve të opozitës, ka bërë edhe në fakt të shtallur me emrat e tyre, duke ju vënë edhe epitete, ndërkohë që ata ju fryunin vuvuzelave dhe bërtisnin kundër qeverisë në parlament. Rikujtoj që protestat Serbia kundër dhunës vazhdojnë dhe opozita atje po kërkon që të mbahen zgjedhje të parakoshme parlamentare, por edhe zgjedhje të parakoshme për qytetin e Beogradit. Dhe në fakt, to ishin zhvillimet më të fundit që kemi nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Sot do të diskutojmë disa çështje që kanë të bëjnë me Kosovën. Do të lidhemi me Pal Lekaj, nën kryetari Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe deputet i kësaj partie. Kemi shumë çështje për të diskutuar në lidhje me Kosovën, që nga situata atje, dialogu me Serbinë, skandalet dhe aferat të cilat po hetohen nga Prokuroria Speciale. Zoti Lekaj, përshëndetje. Përshëndetje, Linda. Faleminderit shumë që jeni me ne sot. Unë do doja në fakt që ta filloja me atë që kryetari i partisë suaj ka thënë dje në një mbrëmë më sakt, në një intervistë për mediat atje. Ai ka folur për
regjimin hibrid apo sulmin hibrid të vetëvendosjes dhe të vetë kryeministrit, qoftë ndaj opozitës dhe ndaj gjithçkaje që ose me cilën ai nuk është dakord ose që nuk i shkon, si më thon, pas shijes, nëse mund ta themi kështu. Nëse do ta citoja fiks, zotin Aradinaj ka folur për luftën hibride të vetëvendosjes. Çfarë do të thotë kjo? Se e kemi ndjekur në raport me Rusin, e dim po, luftën e bridet Rusis, po. Ju dëgjoj. Po, sa i përket qëndrimit të zotit Haradinaj, mendoj që është qëndrim i drejt dhe duke u nisur nga fakti që në këtë qeveri që tri vite do thotë nuk kanë shkuar gjërat ashtu siç kanë premtuar, ashtu siç ka pritur qytetari i Republikës dhe gjërat kanë shkuar në kohje të kundërt të pritshmërisë së qytetarëve. Kur e them këtë është nëse nisemi nga zhvillimi ekonomik, kemi ngjecje çdo lamin zhvillimin ekonomik, nëse nisemi nga dialogu, ne nuk kemi pa diçë serioze sa i përket qeverisë Kosovës në dialog, dhe ajo që mund themi, kanë bërë hapat e gabuam që sot Republika e Kosovës, qytetarët e Kosovës kanë edhe sanksione nga Bashkimi Evropian, nga ata që bashkarisht me ata kemi ndërtuar shtetin dhe institucionin të Kosovës dhe tani jemi të sankcionuar. Falë kësaj qeverie, falë një kryeministri, kryeneç dhe mendoj që ka përdorur çdo lehtë vetën për të dëshmuar që ky është njeriu i duhur në vendin e duhur, por ja që veprimet e tina kanë shkuar aty ku nuk ka mundur që më të vërtet tregon që ky e don vendin, i don qytetarët dhe punon për ta. Nga ky kem vetrim, zoti Haradinaj e ka quajtë edhe luftën hibride të kryeministrit Kurti, sepse nëse e marrni dialogun, ndryshe flet, ndryshe vepron dhe ndryshe janë gjërat në tavolinë. Nëse marrni marrveshjen e Ohrit, mund them që ajo marrveshje ka mbetur në sirtar, nuk po lëviz nga vendi, derisa Vučić po që nuk e nënshkruaj këtë marrveshje, unë nuk di çfarë marrveshje ka aty, dhe ma tepër është lojë politike, se ne nëse nisemi nga politikat e Serbisë, ata nuk ja duen të mirën Kosovës, nuk e pranojnë shtetin e Kosovës, dhe kam dëshirë që kemi destabilizim të situatës në Kosovë për të përfituar ata edhe nga Bashkimi Evropian, por edhe nga ajo që quhet politik, geopolitik. Dhe ne duhet që jemi vëmendshëm sa i përket politikave tona, duhet që ta ruajmë shtetin ton, duhet që mos të hymë në një rreth ku aty nuk mund të dilet, dhe ja që ky kryeministër na ka prunë atë situatë që më të vërtet jemi të habitur, edhe ne si opozitar, edhe ne si parti politike, si ala e Kosovës, po mësë shumë të janë të habitur qytetare ta. E, kuptoj. Zoti Legaj, në fakt, ajo që më bëri përshtypje është që ish kryeministri Haradinaj dhe kryetari partisë suaj ka folur shumë hapur këtë herë. Ai thotë, duke sikur ka dashur të mbroj Kosovën, ai thotë në fakt, ka dashur të mbroj Kosovën, nga Amerika, BE-ja, UÇK-ja, opozita dhe gjithë kusht tjetër. Në mënyrën se si sillet kryeministri i Kosovës të krijon përshtypjen sikur Amerikanët apo Bashkimi Evropian duan të bëjnë diçka të keqe Kosovës dhe ndërkohë kryeministri po e mbron Kosovën nga kjo e keqe. Është absurde në fakt, edhe kur e dëgjon, edhe kur e analizon. Ky lloj mentaliteti që po mbillet në Kosovë, ose për ta thënë më thjesht, kjo lloj propagande që po gjen terren dhe po mbi në Kosovë, sa dëm i bën Kosovës në aspektin afatgjat? Po, keni plotësisht drejt kërë përmendi, kërë citoni zotin Haradinaj, sepse nëse kemi arë në një situatë që të mendon kryeministri Kosovës që të arruan shtetësinë e Kosovës nga shtetet e bashkurat Amerikës, nga bashkimi Evropian, nga miqet tanë,
që me vite ka kontribuar dhe na kan mbështetur në çdo kohë, edhe në njohje, edhe në shpallet pambarësisë, edhe në luftë, edhe në paqë, edhe në krimin e institutëve të dije një kryeministër të dije edhe të mendoj që gjitha të këqia që po i bëhen Kosovës vinë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian, që është kundërta. Ne nëse kemi pas diçka të mirë, e kemi prej Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Dhe nuk ka nevoj kryeministri jonë që të merë një hap të tirë ku sot e ka pru vendin në sancione dhe në një mendim ndryshe nga që e kanë pas miqetarë. Është nonsens të mendohet që kryeministri ka të drejtë, këtë drejtim dhe t'i bindë qytetare që ja që unë jam i guximshëm dhe i kundërvihem edhe politikës amerikane, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe mendoj që kjo qasje e kryeministrit Republikës Kosovës nuk na qënë askun tjetër për post në vetë izolim dhe në atë që askush nuk e ka prit që Kosova të kthehet mbrapa 20 vite. E kuptoj. Zoti Leka, edhe një pyetje të fundit. Më 14 shtator është goxha afër tani, pritet që tjetë takimi i radhës në Bruxelles midis Kurtit dhe Vučić. Shpesh këto takime po përfundojnë kohët e fundit pa ndonjë rezultat konkret. Duket sikur shkojnë, ndonjëherë shihen, ndonjëherë nuk shihen fare me njëri tjetrin, kthehen dhe shërbejnë thjesht që secila pal në këtë rast në fakt secili prej dy liderëve të thonë atë që kanë për të thonë edhe kaq, po pa rezultate konkrete. Mendoni që ky i 14 shtatorit do të prodhojë diçka apo do të jetë përsëri një shëtitje deri në Bruxelles? E ke thonë fjallën më të mirë, unë mendoj që ma tepër do tjetë një shëtitje dhe në Bruxelles, nuk pres diçka pozitive, janë qëndrimet të kundër ta, Vučić do thotë që unë nuk do ta njohë Kosovën pa e krijuar asociacionin me kompetenca ekzekutive, ndërsa Kurti do ketë qëndrimin që unë nuk do krijoj asociacion derisa Serbia nuk e njeh Kosovën, apo nuk e firmos marveshjen me në nëshkrim Zoti Vučić. Dhe kjo është të tëra dhe unë pare nuk pre asgjë pozitive dhe asgjë të mirë nga takimi i 14 shtatorit në Bruxelles. E kuptoj. Zoti Lekaj, faleminderit shumë që ishit me ne në Balkan Update. Faleminderit shumë vërtet. Miqtë mi, isha me Pal Lekaj, nën kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe deputeti i kësaj partie. Ndërkohë, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, si ish kryeministri Ramush Haradinaj, ka folur mbrëmë për mediat në Kosovë dhe ka pasur akuzat të rënda ndaj vetëvendosjes dhe kreut të saj Albin Kurti. Do doja që të ndiqnim një pjesë të vogël nga ju që ka thënë zoti Haradinaj, pikërisht atë ku ai flet për luftën hibride të vetëvendosjes kundër Amerikës, kundër Bashkimit Evropian, kundër UÇK-s, opozitës, medias dhe gjithkujt tjetër që i ka dalë në rrugë përpara, si më thon. E ndjekim. Platforma e VV-s ishte mashtrim, ishte një lloj lufte hibride për fat keq. Në njëjtën vijë me armisht përmbajtësorë të Kosovës, unë kur fola për këtë luftë një hibride që piknishin e ka në moshë, po pastaj vazhdon në për Shërbije, në rajone, atje ku ata kanë influencë, ata çdo herë kanë qujtë Kosovën shtetë dështumë, papet, mafiozi, kriminalizumë, dhe i kanë akuzue Amerikanët dhe Evropianë, që po përkrani një krijesh fiktive që nuk ka shtetë. Është për qudi se po këte e ka thonë njërën identike, vetë vendoshe për 20 vjetë. Pra vetë vendoshe dhe Kurti, për atë gjatë sa kanë egzistuve. Për shemë, rusët kanë shku edhe marat, në atë luftën e tyre hibride, e kanë shurmu UÇK-n atë hershme, dhe i kanë shurmu barqit e përgjësive të UÇK-s në vazhdimësi, edhe ndodhë me i shurmu edhe sot për luftën në Ukrajin, kushtet për të arrit liberalizimi, jenë blëcu parare së qeverisë. Po, ato jenë përfundu shumë harë. Edhe të akordimet për liberalizim në parlament, në nivele vendimarë se politiket BE-s, kanë dohë parare së qeverie. Me pasin, me pavazhdu qeveria ime, të zonë që ka qenë, do të përmbyllëshin këtë proces. Ju kom këzu shumë, se të jom dhejtën kemi hekë shumë më ardhejt e liberalizimi. Edhe kanë fonu gjithë, edhe i farendere gjithë,
Po ashtu e kom një lutje, pa lutje, nuk ka, këtu ashtë një tanë tjetër, e lush edhe në shëmrin, këj za, ku do që mërin, Franca ka ambasadën këtu, Gjermania ka... Po ju e njëni edhe zotin Macron personalisht, pra... E lush, pra, po une nuk po foli direkt me ate, se është largë, edhe unë jëmë tashë ish funksionar që mos e përfshin, çështjen e liberalizimit në paketën e ndëshkimeve për Kosovë, pa i lush. A mund ndodh? Populli i Kosovës, qytetarët e Kosovës kanë hekë shumë, e kanë prit gjatë. E vërtet, është shumë e pa drejtë. E kanë prit gjatë, pra i lush. Hekë këto që fola, deri tash, kërshnimi është serios. Presidenti Macron është autor, pra se ka emin e ti, franko-gjerman i planit, ashtu që është zoti Scholz. Dhe ndërkohë në Kosovë vazhdojnë debatet lidhur me aferën e rezervave shtetërore apo të grurit të vajit të sheqerit. Tre persona që u arrestuan, prej tyre dy zyrtarë të ministrisë dhe një biznesmen i afërt me kryeministrin Albin Kurti janë liruar me kusht tashmë. Por avokati i biznesmenit Ridvan Muaremi, Mahmut Halimi, ka folur se si ka shkuar, se si kanë ardhur punë deri në atë pikë, sa që ky biznesmen të thirret në ministri të takohet me ministren, e cila i kërkon që të merret me këtë çështje, duke i thënë se për këtë nuk duhet folur fare, sepse është një sekret i madh dhe duhet mbajtur si i tillë. E ndjekim çfarë ka thënë vet avokati. Nuk kanë prezentu se nga ministria individi nuk është prezentu kush është ai, po e thirë në amën ministrisë edhe në kom pranu më shkua. Shë që spjegat dhe zotë e ban vetë në deklaratën e ti, dhe për nuk e kom ditë ka, i kanë siguru atë dana, nuk e kom ditë se ka në shkru deklaratë konfidenciale, konfidencialitetet, ma se jenë marrë vesh për ato, nërko atë ditë ose ditë tjetër nuk e ditë, i kanë spjeguar se është qashtje i tërësi shtetëro, dhe duhet gjithë shka tjetë me shqetësi, edhe e ka në shumë të kjera. Ndërko, para që të kaloj në lajme dhe të materialet e tjera që kemi për sot, është një lajmë më i fundit, ka rënë një zjarë në Radostin të Fierit, është ka pak informacione tani për tani dyshohet që është nga pakujdesia, megjithatë janë shqetësime sigurisht në këtë kohë zjarret dhe ky fundit është informacioni më i fundit për zjarret pra në Radostin të Fierit. Ndërkohë ne do të kalojmë në materialet tona ato që kemi përgatitur për sot dhe në fakt do të flasim për atë që po ndodh në një pjesë tjetër të rajonit tonë. Bëhet fjalë pikërisht për Bosnjë-Hercegovinën, ku presidenti i Republikës Srpske Milorad Dodik vazhdon të kërcënoj, këtë herë kërcënimi i tij ka të bëjë me mos lejimin e hyrjes në Republikën Srpske të përfaqësuesit të lartë ndërkombëtar Christian Schmidt. Ndjekim materialin. Presidenti Republikës Srpska, Milorad Dodik, kërcënon për sëri. Dodik deklaroi të martën se përfaqësuesi i lartë në Bosnjë dhe Hercegovinë, Christian Schmidt, nuk do të mundet të hyjë në Republikën Srpska që nga java e ardhshme. Nëse zbulojmë se ka hyrë, do ta dëbëjmë nga Republika Srpska. Nuk do të mund të hyjë që nga java e ardhshme. Le ta provoj. Dodik deklaroi gjithashtu se në momentin që përfaqësuesi i lartë ndërkombëtar Christian Schmidt vendosi për ligjin për pronën, u mor vendimi për pavarësinë e Republikës Srpska. Ai shtoi se nuk do të pranojë që dikush tjetër të marrë pronën e serbëve të Bosnjës. Ndërkohë të kohë ka ndodhur në fakt një takim që e kemi paralajmëruar dhe nga kjo studio, këto ishin informacionet zyrtare, ka të bëj pikërisht me Greqinë dhe Turqinë. Është zhvilluar në një atmosferë shumë miqësore me sa duket takimi i dy ministrave të jashtëm, është Georgios Gerapetritis dhe Fidan Hakan, është në fakt një takim i cili i paraprin takimit midis Erdoğan dhe Mitsotakis përsëri gjatë shtatorit, por në suazat e Asamblesë Parlamentare të OKB-s në New York. Ndjeki materialin vazhdim.
Ministrat e jashtëm të Greqisë dhe Turqisë randë akord të martën për të ringjallur dialogun dhe kontaktet e nivelit të lartë midis vendeve të tyre, si pjesë e përpjekjeve për të përmirësuar lidhjet midis dy aleatëve të NATO-s, të cilët kanë një sër mosmarrveshjesh prej dekadash. Ministri i jashtëm grek Yorgos Gerapetritis u prit në Ankara nga homologu i tij turk Hakan Fidan. Ne kemi hyrë në një periudhë të re dhe pozitive në marrëdhëniet tona me Greqinë. Ne besojmë se problemet tona do të zgjidhen përmes një dialogu konstruktiv midis dy fqinjve dhe aleatëve. Është e nevojshme të ndërtojmë një marrëdhënie mbi atë që na bashkon dhe të kuptojmë më mirë atë që na ndan. Ministri turk shtoi se Erdogan dhe Mitsotakis do të takohen në asamblenë e përgjithshme të OKB-s në New York brenda muajit shtator. Ndërkohë Shqipëria dhe Kosova kanë filluar në fakt zbatimin e marrëveshjeve të arritura për të lehtësuar tregtinë dhe biznesin midis të dyja vendeve. Ndjekim materialin vazhdim. Bizneset shqiptare dhe ato kosovare do të kenë më pak kontrole në pikat kufitare. Kjo pasi ka hyrë në fuqi vendimi i cili synon lehtësimin e procedurave në pikat e inspektimit kufitar për produktet me origjinë jo shtazore. Ky vendim u mor për të promovuar tregtinë midis dy vendeve, heqjen e barrierave, lehtësimin e procedurave të kontrollit, si dhe forcimin e bashkëpunimit ndërmjet dy vendeve në fushën e bujqësisë. Në marrëveshje parashikohet që kontrolli në import, tranzit dhe eksport i produkteve ushqimore me origjinë jo shtazore mund të kryhet në pikën e inspektimit kufitar ose në doganën më të afërt të vendit të destinacionit, sipas kërkesës së bërë nga subjekti, ndërsa autoritetet përgjegjëse për sigurinë ushqimore të secilës pal do të lejojnë importin dhe eksportin, shoqëruar me certifikata të njohura ose raport analiza apo dokument tjetër të përshtatshëm, të lëshuar si pas legislacionit të secilës pal që garanton sigurinë ushqimore. Po ashtu edhe kontrolet ndaj subjekteve parashikohet që të jenë të koordinuara dhe secila pal do të njoftoj njëra tjetrën për planet e kontrolit me bazë risku apo aktet regulatore që miratohen në fushën e sigurisë ushqimore. Pavarësisht masave të ndërmara, marrëdhënie tregtare midis Kosovës dhe Shqipërisë mbeten në nivele modeste. Nga të dhënat e instat, vërehet se mbi zotërojnë eksportet shqiptare, të cilat në 7 muajt e parë të këtij viti kanë prekur shifrën 23.7 miliard lek, duke pësuar një rritje me 1.7 miliard, krahasuar kjo me një vit më parë, ndërkohë importet mbeten minimale. Gjatë periudës janar-korrik, vlera importeve është vetëm 6.3 miliard lek, kozgjatja e kësaj marrëveshje parashikohet 5 vite që nga momenti në nënshkrimit të saj. Do të shkojmë tani në përtej politikës, ku sot do të flasim për diçka të trisht, por njëkohësisht edhe për një njeri që shkoi në botën e amshuar, por që vazhdon dhe do të vazhdoj gjithmonë të na bëj krenar për emrin që kemi pra për origjinën e tij etnike. Bëhet fjalë pikërisht për nobelistin shqiptaro-amerikan, për Ferid Murad, i cili u shua, ndërroi jetë në moshën 86 vjeçare. Është pikërisht Ferit Murat, një nga dy nobelistët shqiptarë që së bashku me nënën Terezën janë të vetmit që kemi dhe me cilën të mund të krenohemi si nobelist. Dhe e ka marrë në fakt çmimin Nobel në mjeksi në vitin 1986 dhe gjatë gjithë kohës e ka deklaruar me krenari origjinën e tij shqiptare, edhe pse ka lindur në Shtetet e Bashkuara, nga një baba shqiptar nga Gostivari në Maqedoninë e Veriut dhe nga një nën amerikane. Fituesi i çmimit Nobel për mjeksi, Ferit Murad, është ndarë nga jeta në moshën 86 vjeçare. Lajmi është konfirmuar nga spitali në Gostivar, që mban emrin e tij. Gjithmonë krenar me nobelistin me priardhje shqiptare, Dr. Ferit Murad, thuhet ndër të tjera në njoftim. Mjeku me famë botërore, nobelist në fiziologji e mjeksi, me origjinë shqiptare, që kurrë nuk e mohoi, përkundrazi e deklaronte me plot krenari në paraqitjet e tij publike. Murad u lind me 14 shtator 1936
në Indiana të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe është studiues shqiptaro-amerikan i mjekësisë. Ai njihet më së shumti si krijuesi i pilulës së Viagrës, për të cilën edhe mori nderimin e lartë me çmimin Nobel në vitin 1998. Ai mban titullin doktor honoris causa në Universitetin e Europës Jugbindore dhe në Universitetin e Tiranës. Murat konkuroi me sukses për një bursë rektori në Universitetin DePauw në Greencastle të Indianas, një universitet i vogël dhe i shkëlqyer i arteve liberale me një bursë për shkollim. Ai mori diplomën e tij universitare në kimi nga programi paramedik në vitin 1958. Ai filloi karrierën e tij akademike duke u kushtuar Universitetit të Virginias, ku bë profesor i asociuar i mjekësisë së brendshme dhe farmakologjisë. Gjithashtu, u bë profesor i rregullt në vitin 1975. Do të shohim edhe një lajm më të fundit në fakt që na vjen nga politika në Shqipëri. Emrat e 7 ministrave të rinj në qeverinë Rama, të cilët u bën publik apo u konfirmuan në asamblenë e Partisë Socialiste para dy ditësh, janë dërguar për firmë, për konfirmim në presidencë. Por presidenti Bajram Begaj ndodhet në Kazakistan dhe do të pritet ardhja e tij pas të shtunës për të bërë firmosjen e këtyre emrave. Dhe pastaj do të shohim edhe ministrat e rinj sigurisht në presidencë që do të vënë firmat. Është ky lajmi më i fundit, duke pasur parasysh edhe këtë javë një nga lajmet më të rëndësishme nga Shqipëria dhe që pritej në fakt edhe me shumë kuriozitet, ishin ndryshimet në qeverinë Rama ku u ndryshua pothuaj më shumë se sa 40% e qeverisë me njerëz të rinj. Rikujtojmë që ndoshta nga ata që do të ishin më do të jenë më me rëndësi dhe për të cilin rajon ka gjithmonë shumë kuriozitet, është emri i ministrit të jashtëm i cili vjen nga OSBE-ja ku ka qenë një zyrtar i lartë në OSBE. Dhe ky është edhe informacioni më i fundit për sot. Unë do t'ju lë në shoqërinë e Jeta Kasemit me Virtual Wars, ndërkohë që ju vazhdoni të na ndiqni në radio, në televizion dhe në platformën tonë abcnews.al. Bashkë do të shihemi përsëri nesër, miru pafshim.